mër burr, jo. Po ti mendon se unë Jo, mër burr, jo. Se unë jam tu nejt kështu? Bota rrotullohet dhe siç është tashi, siç është tashi, nuk do jetë më. Ti mendon se unë po rri kështu? Sillet, sillet, sillet bota. Ti mendon se unë rri kështu? Ti mendon se unë po rri? Që po rri ti me ti, ti je i marumë, s'e ke kuptu akoma. Ti je totalisht i marumë. O tan ti je në autobus po ikë, kurse ti ke hy për të bërë çik kështu, për shpyr, për të shpyrosur, për të shpyrosur. Ti mendon se situata siç është tani ngel kështu, atëherë ti Po pra, po nuk është ashtu situata. Ti je gabim gjithë situatën që mendon kuptate. Thjesht më bën favore mua që ta dish me këtë gjën që bën kështu. Ja, kaq. Kaq pra kaq du unë. Favore du. Jo, me, me të ba favore ti s'ja thu, se ti e len me ta ba. E unë e lej, po bëj, si se lej unë që ta bëj. T'ja thu. Po edhe ja them, edhe ja them. Se ndryshon, ndryshon taktik. Po që të bëj? Nuk bën favor pastaj. Po le mos ta bëj më, le mos ta bëj, po s'ka ku shkon. Unë thjesht... Me këtë do ta bëj atë ai. Kujt do t'i thot ai tulle djegur? Kujt do t'i thot i goditur mas koke? Kujt do t'i thot Rimi? Kujt do t'i thot? Me këtë ta bëj? Jo, jo, të martën, të martën, të mërkurën është tjetër lojë, kanë lojtarë të rinj djali. A do merresh me lojtarë të rinj? Jo, me ato do merrem unë, se normal, po ti ke fillu me ti po ngjyra fytyrës tani. Ka fillu me s'ka më tash. A s'e kam problemin që ke fillu, s'ka më kështu e kështu tash. Tash pa ke fillu të ngri fytyra, tu pa çik kështu si shtreme, me çfarë po bën. Tashi, tashi, tashi bota është me i vend. Dhe tashi jo, mund ta kesh veç një sekond. Bota ka lëviz që në ditën një. Tashi, bota është kështu. Bota, po dhe momenti që bota është kështu ka mbret dhe i mbretëresh. Po kur lëviz, ai mbreti dhe mbretëresha bien dhe vjen tjetri, a kupton? Se bota rrotullohet dhe nuk bie, po, nuk është gjithmonë situata siç ka qenë. Nuk do jetë gjithmonë situata siç ka qenë. Se nuk ka si gjë nga çat japi. Situata do ndërroj dhe as mendja nuk ta pret se si do ndërroj situata. Por do ta po pret momentin që do ta shohësh. Ta pret mendja, ty ta pret mendja. Përderisa po e them, normal që po. Përderisa po e them. Po ti kujton se unë po fle gjumë? Unë fle gjumë. Ty ka zonë gjumi që ditën e tretë të gjumit. Ty që ditën e tretë gjumit, ty ka zonë gjumi. Priti sekond tani. Ti nuk fle gjumë, po ti lëvizjet që i bën, ka ca lëvizje që janë edhe flejti gjumë. Po ti lëvizjet e tua janë faktikisht që çka po bëjnë apo po bëjnë nomin. Një lëvizje, lëvizjet e tua po i kupton taksixiu. Po i komenton ti, kështu që domethënë diçka po bëjnë, apo bëjnë namin as po bëjnë s'di veç ti po i komenton. Imagjino se sa koment ka marrë.